Lon këtë punë kush veç therre, therre e gjoti ka që të. Qysh me lidh, qysh lidh të njerë? O, e thirro kush, e thirra, ka emën aja. O, ka emën, Bedri, Bedri, Bedri! O, profesor! Urdhno, çu, he? Më shka je tu bo more kështu? Tu e lip grun jam. Po, qysh me lipet gruja gjithë këtë publik, Bedri, Bedri? Qysh kalla e shkon polici e lajmëron i thum ka hup gruja, po. Ata të vesin qysh do këtë gruja jote mu pa i kanë thënë qështu, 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 ta gjojnë grun. Qysh do këtë gruja jote mu pa? Po, ki mu do e bu gruja, ka bo do vjetë, 55 i ka, vallaj, ka nis pak mu rrudha, flokët i kanë zbardhë, po grutit djalë, ta që me bo? Po, a? Po. E qysh bre prof ti ka qeri, ku e gjete grun ka shmashme? E ko mo në zbritje, qysh, qashtu tash, një demo? He, qysh me gjetë si pas teje, pra une? Po pre se të kallzova, mu para një mujve më ka hup gruja mu. Po? Po. Ha, ha. Edhe shkova në polici, më thanë qysh do këtë gruja mu po, kallzova. E mirë, e madhe, 2 metra gru, xixë, xixë gru. Jo, po, po, jo, Qysh e ka emnin? Selvi! O, Selvi, e? O, Selvi! Selvi, e? Prof! Unë? Shka je tu bo more ve, ti se me lip grun tepë, s'me lip tone. Jam, jam, plak, e ka mare, ulu, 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 ulu. Ulu, ulu. Ti, Gjashtë ekipi meje. Apo? Qënë gomë dhe, djalosh? Ta bëj një pyetje logjike unë ty çuni kështu. Jenë tri vajza. Njëna han akullore, dy tjera lexojnë. Cila nga këto është e fejume? Pret. Pret prof se ti edhe për si je profesor m'ja nis me të folë për logjikën ty duhet gata. E di, e di. Hajde. Se logjika është sa një fill. Nga, të shti trunin funksion pak se zakonisht të lau për shën, be e kishë, veç pak prof. E, edhe njëherë pyetjen falë. Ken Tri vajza, Pa. njëna han akullore, dy lexojnë. Cila nga këto është e fejume? Kush për mu që e me akullore, që e që e akullore? Jo, ja, ja, ule. Pse cila kush? Ja, ja që ka nozën gisht, ulu! Edhe kjo logjikë shkon kush po qesën pas ka shku menja, sa da ja bën. Shkon bro, Edhe uno, tjetër, me hajde, tjetër. uno. A bë profesor? Urno. Sona se çka bën, po të veke me veti, vet, je që kish fajaj. Profesor një pyetje logjike a bën. Hajde. Për juve dyve s'bën se s'keni logjik për ty bën. Hajde. Profesor është një pemë. Është pema. Një qenë poshtë, Po. veç bishtin e rreq është. Po. Po. Tash janë dhe degë. Janë degë. E janë edhe dhe nën degë. Po, janë E që nën ato degë. nën degë janë dhe gjogj. 10 zogj, Po. po. E merr pushkën ti i gjun ata dhe gjogj. Po. Bam! Pas, i vron pas. Ka, sa jesin aty? Pyetje thjesht. Po? A kanë 10 zogj në degë? Jo. Ku kanë burr? Unë nën degë. Mirë, dhe nën degë. A... A kanë 10 zogj në këtë nën degën tonë? Po. 5 i vrova. Ja, ti i vrove, po. Po mirë dhune, Po. 5 i vrova. Po? 5 i metën në nën degë. Në hamamin e Pse? mirë. Po çfarë, po këti kur i ke vra që ata pes, ata tjerë sa kanë mujtë papuqet në sjetë dhe me të fi, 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 fi. Po më betem qunë kom ti, ta baj një pyetje filozofike. Urna. Kur i thet Platoni Sokratit, a je lodh. Çka i thet këtu Sokrati Platonit? Sokrati i thet, jo, jo, a u lodh jo. Ulu, ulu. O, profesor! Urna. Pa le, s'po që na heseni me Urna, për ha, zote. çka ka tash? Pa le bre por zote këta dy se unë kam jetë që gjysë vitesh këtë fjalë kryq, Ha. një mam të mushi vëllavi. Hajt, hajt, Se hajt, ma hajt, la qyri. gjysë pore. Hajt, Po mirë, thet që ky ha, që çka tu po që kërani. Këngëtari joni me katër shkronja me musteqe, kush është? Gili nuk i raka, ha? Valla, Gili po, po musteqet jo. Valla tulla e një, a? Kush tu? Kush është mërtull? Kush Jo, është e ti profesor Bllok. Më lon këtë punë kush veç therre, therre e gjoti ka që të. Qysh me lidh, qysh lidh të njerëz. Profesor, O, e thirro kush, e thirra, ka emën aja. O, ka emën. Therre. Bedri! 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 O, profesor. Urno, çu, he? Më shka je tu bo more kështu? Tu e lip grun jam. Po qysh me lipet gruja gjithë këtë publik Bedri, Bedri? Qysh kalla e shkon polici e lajmëron i thum ka hup gruja. Po. Ata të vesin qysh do këtë gruja jote mu pa i kanë thënë qështu, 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 ta gjojnë grun. Qysh do këtë gruja jote mu pa? Po, ki mu do bu gruja, ka bo do vjetë, 55 i ka, vallaj. Ka nis pak mu rrudha, flokët i kanë zbardhë, po grutit djalë, ta që me bo? Po, a? Po. E qysh bre prof ti ka qeri ku e gjete grun ka shmashme? E ko mo në zbritje, qysh, qashtu tash, një demo. He, qysh me gjetë si pas teje, pra une? Po pre se të kallzova, mu para një mujve më ka hup gruja mu. Po? Po. Ha, ha. Edhe shkova në polici, më thanë Hajde. qysh do këtë gruja mu po, kallzova. Ha? E mirë, e madhe, 2 metra gru, xixë, xixë gru. Jo, po, bre. po, jo, Qysh e po, ka emnin? Selvi! O, Selvi, e? O, Selvi! Silvije! Prof! Unë! Shkej ti bo mreve, ti se me lip grun tepës, me lip tonë. Jam, jam, plak, e ka marre, ulu, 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 ulu. Ulu, ulu. Ti... Gjashtë e ki prej meje. Apo? Qun gomë dhe, djalosh? Ta bëj një pyetje logjike unë ty, quni kështu. Jenë tri vajza. Njëna han akullore, dy tjera lexojnë. Cila nga këto është e fejume? Prit. Prit prof se ti edhe për si e profesor m'ja nis me të folë për logjikën, ty duhet gatë. E di, e di. Hajde. Se logjika është sa një fill. Nga, e, të shti truni funksion pak se zakonisht të lau për shën, be, e kishë, veç pak prof. E, edhe një herë pyetjen fal. Ken, Tri vajza, Pa. njëna han akullore, dy lexojnë. Cila nga këto është e fejume? kush për mu që e me akullore, që e që e akullore? Jo, ja, ja, ule. Pse cila kush? Ja, ja që ko në zën gisht, ulu! Edhe kjo logjikë shkon kush po qesën pas ka shku menja, se dha ja bën. Shkon bro, Edhe unë, tjetër, hajde, tjetër. unë, A bë profesor? urno. Sona se çka bën, po të veke me veti, vet, je që kish fajaj. Profesor një pyetje logjika bën. Hajde. Për juve dyve s'bën se i s'keni logjik për ty bën. Hajde. Profesor është një pemë. Është pema. Një qenë poshtë, Po. veç bishtin e rreq është. Po. Po. Tash janë dhe degë. Janë deg. E janë edhe dhe nën degë. Po, janë E që ato nën degë. nën degë janë dhe gjogj. Dhe zogj, po. Po. E merr pushkën ti i gjun ata dhe gjogj. Po. Bam! Pas, i vron pas. Ka, sa jesin aty? Pyetje thjesht. Po? A kanë dhe zogj në deg? Jo. Ku kanë burr? Unë nën degë. Mirë, dhe nën deg. A... A kanë dhe zogj në këtë nën degën tonë? Po. Pes i vrova. Ja, ti i vrove, po. Po mirë dhone, Po. pes i vrova. Po? Pes i metën në deg. Në hamamin e një. Pse? Po çfarë, po këti kur i ke vra që ata pes, ata tjerë sa kanë mujtë papuqet në sjetë dhe me të fi, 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 fi. Po betën qunë kom ti, ta baj një pyetje filozofike. Urna. Kur i thet Platoni Sokratit, a je lodh. Çka i thet këtu Sokrati Platonit? Sokrati i thet, jo, jo, au lodh, jo. Ulu, ulu. O, profesor! Urno. Pa le, s'po qona hese në me Urno, për ha, zotin. çka ka tash? Pa le, bre, për zotin këta dy se unë kam jetë që gjysë vitesh këtë fjalë kryq, Oh. një mam të mushi vëllavi. Hajt, hajt, Se hajt, ma hajt, la qyri. gjysë pore. Hajt, Po mirë, thet që kë ha, që çka të po qkërani. Këngëtari joni me katër shkronja me musteqe, kush është? Gili nuk i roka, ha? Valla, Gili po, bre, po musteqet jo. valla tulla e një. Kush tu? Kush e mërë tull? Kush Jo, e e tull? ti profesor Blok. Sa do të ti the tonë, hajde, hajde, hajde. Qikni për mas, qikni për mas, qikni për mas, qikni për mas. Qa t'je ditë? Pse ajo Qa anë ashtu? për mas? Qëtë, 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 Jo, ku jo. ma shkon? Da me hup krejt atje. Qysh mos e bërtit, se kesh na ima bazin, mi najt atë. Po nuk i folet në atë gjuhë. Merre dorën. Botës femrore. I folet, i folet. Femnës do të mja hangër kokrat në fillim. Rap, edhe s'guxon me levrit më Po hiq. veç tani kjo ta ha zemrën. Merre dorën, Miris. Ta ha në kryt. Ka O, këtu. çfarë nuse e mirë. E, po, dinjaroni shka me zgjedh, nuk shkel në rost çfarë kalë. nuse. A po të pëlqen? Po, E, sheqer. Qëre miri, une jo morë të ti me kojt një derë, po, jo martu, kjo është nga Shqipëria, mashallah. Mashallah, të pash. shëgojne. e Shkodrës është, Kur jeni martu? sot e komorë, ma ka pru komora. Për një ma? Po, vallahi. Keni marrë shkodrone? Shkodrone, mora O, se, sa mirë. me të thot drejtën, deshin me qu për, Ku? për Beograd, për Serbia atje me martu. O, Thash komor, më zgabë. Thash vima mu këtu, sa e la me shku më mu sjell sa ka që Beogradit e mora për veti. këtu mirë pas ke bo, A, jam kom bo dakord me mirë? ty, po, po. E, tash që morë... Deri këtu jena okej. Okej. Po. Tash që morë me kojt një hall me ty, mush me na i bo një qare, Për? me të lut diçka, po dojna me bo një dorsëm t'vogël. Po. Jo fort madhe, po po kem qef pak me muzike, se këtu njëherë na kanë martue, s'kemi pos fort kushtet e liga, më diqysh me arë me knu të na, Po. me a bo diqysh, veç me shqyrë qa shtrejt që shkoni. Ja, më tani nuk ka kur far problemi, se na mujna me ardhe edhe për qef, Po. edhe pa as edhe një cent. Ho, Kështu që duke të respektu ty, plus shkodranën që kemi respekt të madh për shqiptarët nga Shqipëria, dhe veprën që e pas ke bo, na do të vim pa pagesë. po veç po kam qef ti me ardhë, personalisht. Une nuk muj me ardhë pa naimin edhe pa Me s'ma dorën. berë, be se po fol shumë langa, langa, Vallaj, langa, Pa langa. naimin edhe pa dorën. Duheri me të vjesh. Shkoj. Po ai po fol shumë langa, langa, langa. A ku me këtu më dhaja? Po normal. Thash tani më unë në vend ti ka pak. Edhe unë kom po, kënu. Ti a ki me konë londri aty? Ma vënë londri. Ja, ja, londri e në kësënëje, këse e dojre, tani, ma sa ne hi dhonër. Qysh pja e bojmë, a mujmë me jo, qysh? Shiko, unë e muj veç me të thonë, me folë ti, me bisedu me Naimin, sepse unë nuk jam dakord me ty, na po të vina edhe gratis, edhe ti po thu mos me marrë Naimin. O, se kam hoj heq, bre. Këto, këto bje poshtë çdo lloj oferte nga ana jonë. Nga Më vjen keq. Po thu me folë me Naimin, a? Po. O, Naimo! Se, se kam hoj heq, po si shkaj.